Valona City Ja ku erdhëm prap. Me videon tjetër, Do bëjmë një, si thon, një nga Vlora, vlla. Një nga tanët. Një patriotin ton. Big up për Çikon. Po pa humbur shumë kohë, vlla. Çiko, avash, avash. Avash Avash është kënga, ka bërë disa këngë. First reaction, bro. Nuk e di pse arritëm deri tani pa i bërë reaction, po Jo se jemi kemi bërë pas shumë- jemi bërë gati edhe disa herë për të bërë, po pastaj, vlla. Jo me sondazhe, jo me kështu. Po e, po dhe kemi pasur punë tona, e kemi lënë fare, kemi filluar prap. Nëse pak rëndësi ka, rëndësishme është që jemi këtu, më mirë vonë se kur. Që shta njëri në komente, ju vononi, po nuk harroni. Është Na? është e vërtetë. Ajo na pëlqeu, vlla. Kështu që do të gjejmë dhe do të çojmë like ty. E kam çuar. E ke çuar? Kështu që je në rregull, vlla. Pa humbur shumë kohë, Gjej. Chico, bro. Maska Scary Movie. Yo chico, yo chico, yo chico, yo chico. Me janë nis po aty ku e lam. Njoni në burg ama jo për 2 gram. Thajn ke pa fama ma kujt po i han. Unë e hala në asfalt kejt zi Batman. E nuk luj me shpata, nuk jam Sandokan. Fresku bjen nata e plasi belan. Gjakun të rrugave gjaku e lan. Crazy. Ama ka një gjë ndryshe, vlla, se të reperat ata pak që janë na Vlorë, nuk e kanë theksin kështu, vlla. Po s'kan dhe shumë, është vështirë të jesh nga jugu, Është shumë, shumë vështirë. të jesh nga jugu dhe Jo, po e ka më ndryshe atë, e ka lezet. No, i shkon, bro. I shkon edhe video më pëlqen, është nice. Po Chico, qa fytyre ka Chico, bro? Se s'besoj ke ndonjë video me fytyrë. Më duket se Chico është në atë grupin e atyre që është pa identitet. Nuk e di, nuk e di. Ta themi. Me janë nis po aty ku e lam. Njoni në burg ama jo për 2 gram. Thajn ke pa fama ma kujt po i han. Unë e hala në asfalt kejt zi Batman. E nuk luj me shpata, nuk jam Sandokan. Fresku bjen nata e plasi belan. Gjakun të rrugave gjaku e lan. Njoni vret se ja vrau për dikon që i vran. E jam tu e qon si sa boletini, bro, hajde testo. Prit, ç'a thon? Gjakun të rrugave gjaku e lan. Dhe se tha ti je duke u bërë i famshëm, më duket, po s'na intereson se unë jam akoma te rruga, thotë që I'm doing my thing, bro. Kështu që It doesn't matter. Yo chico, yo chico. Me janë nis po aty ku e lam. Njoni në burg ama jo për 2 gram. Thajn ke pa fama ma kujt po i han. Unë e hala në asfalt kejt zi Batman. E nuk luj me shpata, nuk jam Sandokan. Fresku bjen nata e plasi belan. Gjakun të rrugave gjaku e lan. Njoni vret se ja vrau për dikon që i vran. E jam tu e qon si edhe një herë, vlla, se Luj me shpata, nuk jam Sandokan. Fresku bjen nata e plasi belan. Gjakun të rrugave gjaku e lan. Njoni vret se ja vrau për dikon që i vran. E jam tu e qon si sa boletini. Bro, hajde testojmë, shikojmë sa bolekini. Unë nuk foli për mu flet 9 mili. Si sa boletini, hajde të Të thënë sa bolekini, vlla. Crazy. Ha? Po pra. Chico, bro. Gjakun të rrugave gjaku e lan. Njoni vret se ja vrau për dikon që i vran. E jam tu e qon si sa boletini. Bro, hajde testojmë, shikojmë sa bolekini. Unë nuk foli për mu flet 9 mili. Ma biq unë grëna jerë si tresi sejdini. Hey Siri. Biri këta biri. Ti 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 shkri si qiri. S'ka fuqi fuqi, s'ka kili mili. Këta unë e di. Ka flow crazy, Po bro. s'jam pi didi. Aje aje okej. Nuk je gjiti po m'dukesh gay. Ajo që Nuk je? Nuk je gjiti, po më dukesh gay, thot. Kështu që ndryshon pamjen, vlla. Po bish. Përveç tekstit, sa flow ka ndryshuar bisha, vlla? No, crazy, tani kjo pjesë e fundit. I ka marrë flow të para. Very nice. Hey Siri. Biri këta biri. Ti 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 shkri si qiri. S'ka fuqi fuqi, s'ka kili mili. Këta unë e di. Po s'jam pi didi. Aje aje okej. Nuk je gjiti po m'dukesh gay. Ajo që ti do nuk se du. Unë shkruj ti mbron po unë e s'ja kthej. No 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 okej okej. Nuk je gjiti po m'dukesh gay. Ajo që ti do nuk se du. Se e di mirë që zemrën ja thej. Jo qiko ej. Alo zemër ku je? Apo dalim sonte? Giro por la calle, ma baby, giro por la calle. Baby, jo, jo, no se, pse po bon ti si kur sëm nje. Giro por la calle, ma baby, giro por la calle. Jo, motherfucker, plomo o plata. E ndryshoj prap. I tha me pak fjalë, vllai, që ajo të do ty, Po unë se dua se. Po më shkruan mu, but you can keep it, bro. Yeah? Come on, bro. Alo zemër ku je? Apo dalim sonte. Giro por la calle, ma baby, giro por la calle. Baby, jo, no sé, pse po bon ti si kur sëm nje. Giro por la calle, ma baby, giro por la calle. Yo motherfucker, plomo o plata. Rini urë se ju ka pishu plaka. Mushty me jusi, mushty me plaka. Autoritet njejt, njejt si kur papa. Flokët e gjata, emrin dhe nata. Sikur papa. O, gji, me u shti me ju, është si unë me shti me plaka, thot autoritet si kur papa, bro. Edhe papa ka autoritet crazy, vlla. Po bro, kontrollojnë të. Vetë atje ai, fap nga dorën, fap ti. Është madness, bro. Plomo o plata. Rini urë se ju ka pishu plaka. Mushty me jusi, mushty me plaka. Autoritet njejt, njejt si kur papa. Flokët e gjata, emrin dhe nata. O kam thot po du todo o nada. Masi e boja kuna matata. E ndroj me një tjetër, abracadabra. Veç shoferën Range Rover me një dhi pejti nover. Gjendi ku në ter, njejti shok biqa në dhe. Shoki pasagjer, po ma bën jalla shofer. Gati me i qu në fer, pa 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 game over. Për kosë man veç nana dhe zot. E ke çuar dhe efektin të kufit, apo më duk mua? Po. AD, çka quhet ajo? Do se di çfarë fucking quhet, bro. 8D, që vin një herë këtej, një herë këtej. Po gji. A, po. Se më plek si pak me atë. Shoki pasagjer, po ma bën jalla shofer. Gati me i qu në fer, pa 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 game over. Për kosë man veç nana dhe zoti. Shqipe qa folin nuk e luna stopi. Se ndoshta se dëgjojnë ashtu. Ja, Jo, jo, te rreshtin e fundit. E dëgjoj. Hm? Po nuk ma preku ajo se po mendoja diçka tjetër. Po çfarë ishte? Jo, do thoja që për kësaj ashtu, se ndoshta se kuptojnë për çfarë po ashtu, për çfarë po flisim. Po Ah, ta dëgjosh me kufje, dëgjohet. Që të Po. vijmë zëri. Po, do të kesh kufje, ja. Dropi bitit vlla, është një këtej, një këtej, bam bam, është diçka një sekond, po është lezetshme. Për asnjëri s'ma han thaj vetëm nëna dhe zoti vlla. That's a heavy one. Shok ti kam trima po jo. Shoki pasagjer, po ma bën jalla shofer. Gati me i qu në fer, pa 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 game over. Për kosë man veç nana dhe zoti. Shqipe qa folin nuk e luna stopi. Shok ti kam trima po jo veç te spoti. Nëse s'm kumton s'je i këti lloj sporti. Kap New York City, mjeti te sporti. Emrin filani, nov ka piloti. Brimat e xhami, fala ka zoti. Se kur e një klik tik vrap edhe shoki like Don't beef, del bluff. Fuck you, fuck there, fuck off. Me m'prek s'di jetë qa ndodh. Kështu që ma mirë hiq mos u lot like Puff beef, puff puff. E jo t'jam tiri prof. Emrin s'ja di se njof. Po ma bon me sikur e shof. Se jam Nelson Mandela Ndela. Kështu jam kon, kështu ngela ngela. Pele pele, bela bela. Thot pele pele, adela dela. Boj horror si Annabella. Beef me mut boj thela thela. Pele pele, bela bela. Thot pele pele, adela dela like Ne ka abuzuar vlla. Si Është komplet. Annabella. Po gji, do të thënë ka përdorur I pleks bukur ato fjalë. 45 flow të ndryshëm, të kishte qenë na një tjetër, do e kishte ndarë këngën në 4 pjesë, do kishte nxjerr 4 këngë vlla. Crazy bro. Pele, bela bela, thot pele pele, adela dela. Boj horror si Annabella. Beef me mut boj thela thela. Pele pele, bela bela, thot pele pele, adela dela like Sofisticato, puntiamo in alto, pronti all'attacco, dentro ad un'auto 4x4, sofisticato, chiamami matto, lo sanno tanto, faccio che dico, dico che faccio, meni d'assalto, nuk o fiat, jo me këta që riha me një pijat, jo po du ma shumë lekat, për mikat, jo gjumi se nxen jam bosi lugat, prit edhe pak, prit edhe pak, masi u lak, thot prit edhe pak, kena mu pak kismet, pas pak edhe zhdukem si le kontakt, like, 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 hip hop, den, den, shiko kush po vjen, vjen, thonë e ka ngen, gen. Po bro, crazy si më e bën kaq gjatë, ë? Po prandaj se donim të komentonim, po s'kemi çfarë komentoj vlla, do të thënë shijon muzikën bro. Ë? Ajo maska është crazy bro. Prit edhe pak, masi u lak, thot prit edhe pak. Kena mu pak kismet, pas pak edhe zhdukem si le kontakt, like, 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 hip hop, den, Nuk e den, lëshon, vlla. shiko kush po vjen, vjen, thonë Është, imagjino tani është 3 minuta. Se zakonisht këngët na 3 minuta i bëjmë, po 1 minutë është intro. Na fundi 20 sekonda janë na është ajo e fundi. muzikës që ikën kështu. Vlla 4 minuta 34 sekonda. Crazy. Bro, është wild. Po edhe video është nice bro. Jo, okay. Është shumë Sidomos ajo maska. Po, Është crazy. ka ngen, gen, bythe saja ten, ten like vjen, vjen, muj, bjen. S'ka nevoj me i bo, ben. E di që ja luj, fen. Për çdo stil si ben, ten. Avash, avash, kinqi bohet dash. Rap si Muhammed Ali, këtu s'ka më the të thash. Super tip nga Tepelena për to Ali Pash. Thot mu ke bo si gjakëm ven. Kingi bohet dash. Rap si Muhammed Ali, këtu s'ka më the të thash. Super tip nga Tepelena për to Ali Pash. Thot mu ke bo si gjakëm vena për ty gjuj kallash. Avash, avash, Kingi bohet dash. Rap si Muhammed Ali, këtu s'ka më the të thash. Kuro si për mama mia, baby bam se rash. Belly hold po, Crazy. bythën e trash. E O jo. din Kur m'kap adrenalin Mushi trupin vrima, vrima e din. Me na bini viktima, i shof si manekina. Ua mirë se t'vin. Kur m'kap adrenalina, ja mushi trupin vrima, vrima e din. Bro, është crazy, ë? No, është No, më tundet crazy këma, fare valla. vlla. Ka 5 minuta që po tundet këma, valla. Me na bini viktima, i shof si manekina. Ua mirë se t'vin. Kur m'kap adrenalina, ja mushi trupin vrima, vrima e din. I shof si manekina, me ne bini viktima, o trima Hu, Kur vina, hala bojn hu. Këto trima, hala bojn hu. Viktima, hala i shof si kur manekina e hu. Kur vina, hala bojn hu. Këto trima, hala bojn hu. O bro. Viktima, hala i shof si kur manekina e. Bro, Bro, what the fuck? What the fuck? Ë? No, crazy. Po bro, Shqyro valla se jemi mësuar me këto reaction të tjera që okej që nxjerrin këngë bukura, po që Vlla, po zakonisht këngën në përgjithësi muzika, na thoni po e kemi gabim, jo të gjitha kuptohet, po shumica këngëve dhe ato që janë të bukura kanë një pjesë Kanë një që e pjesë, bën të po. bukur ato vlla. Një pjesë qendrore domethënë. Edhe një kur janë pjesë. kështu repetitive për shembull, është të më si për të më Është të ta dush në Ai radio. po ndryshon flow. Po bro, ka 20 pjesë kryesore kjo këngë, vlla. Mund ta fillosh nga fundi, nga mezi, nga fillimi që prapë është në pjesën e bukur. No, crazy. Është crazy shit, bro. Kështu që të gjitha ata që na kanë thënë bëni çikun, e bërëm vlla. Ja ku jemi. Më mirë bën se kur. Vonojmë po nuk harrojmë. Bravo. Ato do të çojmë hashtag vlla te kanali. Po. Vonoj po nuk U harrojmë. për zotin, Ë, si slogan bro. slogan. Po që Çiko vlla, kush nuk e ka dëgjuar, besoj keni dëgjuar gjithë, po kush nuk e ka Po, dëgjuar, shkoni e dëgjoni bro se këta lloj repera që bëjnë këto lloj kështu vlla, këto lloj muzike me kaq kualitet. Nuk dalin ditë për ditë. O vlla, një ditë mund të jetë që Çiko të jetë në ku di unë, në top 3 në Shqipëri vlla. Edhe me sa kuptova, ndoshta sa fjalë italisht, ndoshta edhe në Itali mund të jetë si Gosti për shembull që këndon në andej dhe këtej, kupton, që bën dhe italisht dhe shqip. Edhe vlla, po i kapni nga dita zero vlla, se sa mund të ketë që Po i kam në fillim, ha. Po i kap në fillim vlla, edhe tani janë më kështu si me të Më shpjegoj. të bro. motivuar, më Janë më real bro, e kupton, është No, po. ta kapësh tani domethënë është ta shkosh tamam vlla talent puro. E pastaj normale që Shikon një gjë që zhvillohet, domethënë. kushdo vlla, po dhe Eminemi vetë o bish. Në një farë pozicioni, pastaj e ndryshon që ka të bëhet komercial deri diku se ja do puna, e kupton? Po. Ndërsa tani është fucking është crazy bro. Është që thjesht crazy bro. Dëgjoni këngën. Shikoni reaction. Subscribe po te kanali. pëlqeu. Subscribe se Ju ngelëm me s'po vemi dot 4000 follow atje, crazy shit. Po ka njerëz random bro që kanë na 2 milion. Po pra ka është Ai është crazy, Speedy bro. vlla, po ai është Është Speedy ore. Njerëz e Speedy, se është i zi prandaj i bën ai. Por ashtu ngjyrosemi me sekonda. Na ra fati të ishin të zi që të një views. Kështu që komentoni këngën e radhës apo komentoni çfarë do shpirti vlla. E qa komentoni, thjesht komentoni. ta themi më shpesh të atë fjalin më të bukur që ngel ju ka ngelë në mendje më shumë. Po se e kemi thënë në videot e fundit, po te kjo këngë vlla ke vërtet shumë opsione. Goxha material. Ke material sa dush që të zgjedhësh pjesën më të bukur sipas mendimit tënd. Do dali edhe në TikTok një pjesë më Instagram, TikTok, na Nice. gjeni everywhere bro dhe çfarë më të më tepër, ne shihemi ditë tjetër. tjetër. Leave him alone, leave him alone, leave him alone.